Kryeministri Albin Kurti ka thënë se masa ndeshkuese të vendosur ndaj Kosovës nga Bashkimi Evropian e ka ndëmtuar dhe procesin e dialogut. Ai ka deklaruar se heqja e këtyre masave është e mirë për BE, ndërsa ka treguar nga dëmet që po i shkaktojnë vendit. Madje Kurti ka thënë se këto në fakt janë sanksione, por si i ka quajtur masa që mos jenë të detyruar të votojnë në Bashkimin Evropian. Ai u shpyri i bindur se po të hidheshin në votim këto masa shumica dërmuese shteteve të kundërshtonin. Si pasojë këtyre masave, Kurti ka reaguar se ministrët për komunitet dhe kthim, Nenad Rašić, i është anulluar takimi në Bruksel. Këto janë sanksionet e cilat po na dëmtojnë neve, po na dëmtojnë sa i përket marrëveshjes në stabilizim të asociacionit, po na dëmtojnë sa i përket kredive dhe garanteve dhe po na dëmtojnë sa i përket takimeve të nivelit të lartë. Merrni me mend ministrin tim, Nenad Rašić, i është anulluar takimi në Bruksel. Ai është serb nga Kosova, ministër në qeverinë time për fushë veprimtarinë, komuniteteve dhe kthimit. Por ato nuk i kanë quajtur sanksione, por i kanë quajtur masa në mënyrë që mos jenë të detyruar të votojnë në Bashkimin Evropian, por t'i hidhni në votim, jam i bindur që shumica dërmuese shteteve nuk do ishin bërë, por e kanë përdorur një metodë të konsensit të heshtur me një email që është dërguar nga Brukseli, dhe ne i kanë vendosur masat, ka deklaruar Kurti në një intervistë.